Të respektuar familjarë të dëshmorëve, invalid e veteran të luftës, së UÇK-s, i nderuar kryetari i komunës Smaj Latifi, të nderuar drejtues të institucioneve komunale qendrore, përfaqësues të partive politike, pjesëtar të shoqërisë civile, të nderuar miq e të nderuar të pranishëm. Erdhëm në këtë fshat të lavdishëm ku 28 vjet më parë jehuan pushkët e lirisë dhe doli sheshit ushtria çlirimtare e Kosovës. Kjo erdhi pas një pune të madhe të kujdesshme të adhëtarëve të shtruar, të cilat punuan heshtur dhe me disiplinë duke u përgatitur për ditën e madhe. Atë ditë, më 26 prill 1998, serbët më syn në këtë fshat për të shkatruar celulën e parë të UÇK-s në këtë rajon. Mirë po dolën huq. Burrat e Drenocit nuk I kishin sjell armët këtu për t'ia dorëzuar milicisë serbe, por për të luftuar pikërisht atë milici që kishte bërë zullume të mëdha mbi kurrizën e këtij populli. Kështu doli hapur ushtria çlirimtare e Kosovës, duke I përhapur rrezet e ngrohta të lirisë anë kand ana drinisë. Më pas, krejt është histori. Në këtë rrugtim të vështirë e të rrezikshëm, ranë shumë burra në fushë të nderit, të cilët I vunë jetët e tyre në themelet e lirisë. Prandaj, për të nderuar kujtimin dhe për ata që luftuan me heroizëm dhe ranë në përfush betejë, ju lus t'i nderoj me pak çasta në heshtje. Lavdi. Këtu zuri fill zona operative e Pashtrikut, ndërsa betejat pasuan njëra tjetrën, deri në fitore. Djemt dhe burrat e kësaj ane kapën pushkët dhe qëndruan në istikame për të mbrojtur derin dhe dinjitetin e këtij populli të nëpërkëmbur. Njëri ndër ata që e kreu këtë obligim ndaj atdheut me nder është edhe Smaj Latifi, dikur komandant bataljoni, ndërsa sot kryetari I komunës së Rahovecit, që është kujdesur edhe për mbarvajtjen e këtij aktiviteti historik. Fjala për ju, kryetar. Të respektuar familjarë të dëshmorëve, të martirëve, të heronjve, të nderuar bashkëluftëtar, nderuar nën Abademe, nën e 2 heronjve, Fehimit e Bedrushit, pra Fehim e Bedrush Gashit, nderuar zonja Shpres, bashkëtarja dhe bashkëshortja e herojit Mensur Zyberaj, të nderuar përfaqësues të subjekteve politike, drejtues subjekteve politike, Paca Jusuf, nderuar ish kryeministër, ish komandant I zonës operative të Dugaxhinit, kryetar Ramush Haradinaj, nën kryetar, kryesues, ish komandant I gardës kombëtare të ushtrisë Kosovës, pra zoti Skënder Hoxha dhe ish komandant I brigadës 104 Gani Paqarizi, të nderuar lush, kemi veprimtar, kemi Shanihotin, kemi plot Bayraktarin, Selim Gashin, Dervish Çadrakun, kryetari I shoqatës burgosur politik, bashkë me Ibrahim Kryzeun aty si burgosur, po ashtu kemi Bedri Zyberajn, magjistër, protagonist I shumë zhvillimeve që kanë bërë histori dhe kanë kontribuar që të kemi sot liri, drejtorive, asambleist, përfaqësues të OVL të UÇK-s nga Hasi, po I pash atje nga Prizreni, nga Hasi përtej Pashtrikut që tash dikur ka qenë shumë I dhunshëm, kalimi shumë I vështirë, kalimi në atë pjesë, Ibrahim Ozdautaj, plot miqe, shoke, bashkëluftar, nxënës të shkollës fillore të mesme të Ullët, vëllezrit Frashi këtu në Drenoc. Unë kom shumë për me përshëndet veç e veç, po du mi përshëndet veçanërisht ata që janë mysafir edhe po e nderojnë kujtimin dhe veprën heroike të dëshmorëve, martirëve dhe daljen publike të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në zonën operative të Pashtrikut këtu në Drenoc. Protagonistë e kësaj ngjarje disa janë heronj,
si Fehimi e Bedrushi e Mensuri, disa i kemi midis nesh si Baca Yusuf, Vebi Muharremi, Osman Zyberaj, Sami Lushtaku, Hoxha Jashanicës, po shqyqyr që i kemi midis nesh këta që në gjallë, e lavdiju koft atyre që u përjetësua në altarin e lirisë. Të nderuar praneshëm, pas heqjes së dhunshme të autonomisë Kosovës në vitin 1989, regjimi pushtues serb shpërsoi mosat represive ndaj shqiptarëve dhe dhuna shtetërore u shndrua në politikë zyrtare. Popullsia shqiptare u përball me mohimin sistematik të drejtave civile, politike, ekonomike, me pastisje të vazhdueshme, largime masive nga puna, burgosje politike dhe terror institucional. Në të vërtet, padrejtësitë ndaj shqiptarëve nuk nisën atëherë, që nga periudha e krizës lindore deri te pushtimi klasik i Kosovës nga Serbia, troja shqiptare u përballën vazhdimisht me coptim, me shtypje dhe me përpjekje e spastrime etnike. Në fund të shekullit 20, kjo politik u rikthye në forma të reja duke krijuar gjendje pasigurie dhe dëshpërimi të thellë. Në mungesë të çdo zgjidhjeje paqësore dhe përballë heshtjes ndërkombëtare, nisi të kristalizohej bindja se liria nuk mund të arrihej pa rezistencë të armatosur, pa luftë të armatosur. Kështu në fillim të viteve 90-ta u formuan grupet e para guerile, të cilat më vonë u konsoliduan në ushtrinë shqirimtare të Kosovës. Paralelisht, veprimtaria e lëvizjeve ilegale, lëvizjes popullore të Kosovës, lëvizjes kombëtare për çlimin e Kosovës dhe shumë veprimtarëve të tjerë adetar po jepte drejtim të ri rrjedhave historike. Ngjarjet e vitit 1999 në Republikën e Shqipërisë, sidomos rënja e rendit shtetëror aso kohe dhe qarkullimi i armëve ndikuan drejt për drejt në fuqizimin e rezistencës së armatosur në Kosovën e pushtuar. Në këtë periudhë, ushtria shqirimtare e Kosovës filloi aksionet e para ushtarake kundër forcave pushtuese serbe, duke të shmuar se lufta shqirimtare kishte hyrë në një fazë të re. Fillimisht e shpërfillur nga faktori ndërkombëtar kjo organizat, kjo lëvizje më vonë fitoi mbështetje të gjerë dhe u njosi përfaqësuese legjitime e aspiratës së shqiptarëve për liri. 26 prilli 1998 konsiderohet si një ditë kthese në zonën operative të Pashtrikut. Dhe në luftën shqirimtare në përgjithësi, pikërisht këtu, në Drenës të Anadrinis, u shënua dalja publike e ushtrisë shqirimtare të Kosovës në këtë zonë, një akt me rëndësi të madhe politike, ushtarake dhe kombëtare. Luftëtarët e lirisë, Mensuri, Fehimi, Bedrushi, herojnë tanë, që ishin celule parë UÇK-s në këtë zonë, me disa prej bashkëluftarëve që i kemi gjallë mes nesh, pas një pune të madhe që kishin bërë për luftën, një ditë më herët u ndeshën ashpër me forcat serbe në Tiranë dhe kështu dolën hapur me 26 prill, duke shkaktuar pashmangshëm gjendje në re në zonë që shënon veprimtarinë e hapur të ushtrisë shqirimtare të Kosovës në Anadrini. Kjo ngjarje nuk ishte spontane. Ajo ishte rezultati një organizimi të gjatë, i mobilizimit të heshtur dhe i gatishmërisë së popullit për sakrificë. Zona e Pashtrikut kishte rëndësi të veçantë edhe gjeostrategjike, pasi pozita e saj malore dhe afërsia me kufirin e padrejtë mundsonin lidhje të vazhdueshme, të rëndësishme logjistike edhe me Republikën e Shqipërisë. Drenoci u shndrua në pikë grumbullimi e mobilizimi për luftëtarë nga Anadrinia, nga Rahoveci, nga Prizreni, nga Hasi, nga Theronda, nga Malisheva, nga Dugazhini dhe treva të tjera të cilët ishin të përfshira ose po përgatiteshin të përfshihen në luftën e armatosur shqirimtare. Pjesëmarrja e madhe e popullsisë vendore dëshmoi se ushtria shqirimtare e Kosovës nuk ishte më një grup i vogël, gueril, por një lëvizje e gjerë popullore me mbështetje të fuqishme nga populli, po më pas me mbështetje të fuqishme edhe nga aleatët tonë. Dalja e ushtrisë shqirimtare të Kosovës në Drenëc i dërgoi një mesazh të qartë pushtuesit serb dhe botës demokratike se lufta për liri
kishte hyrë në një fazë të pakthyeshme pas prekazit e Glogjanit, pra dhe kjo zonë u përfshi plotësisht në luftën për shirimin e Kosovës. Në muajt që pasuan, kjo zonë u bë një arterje e rëndësishme e furnizimit, e kalimit të luftëtarëve dhe koordinimit të veprimeve ushtarake për zonat e tjera të Kosovës. Betejat në këtë trevë ishin të shumta dhe të përgjakshme. Shumë luftëtarë ranë heroikisht në altarin e lirisë. Ata e kuptuan se çmimi i lirisë do të ishte i lartë. Siç e quante profesor Ukshin Hoti, ishte tagri i gjakut që populli shqiptar po paguante për të drejtën e tij për të jetuar i lirë në trojet e veta autoktone. Të nderuar pjesëmarrës, historia e Kosovës e dëshmoi edhe një herë të vërtetën e madhe se liria fitohet me sakrifica, me gjak dhe me jetë të bijve dhe bijave më të mirë të këtij kombë. Gjaku i dëshmorëve dhe martirëve u bë themel mbi të cilën u ngrit shteti i Kosovës dhe u ulose drejta jon historike për liri. Ngjarja e 26 prillit 1998 në Drenac përfaqëson një etapë të rëndësishme në kronologjinë e luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ajo ishte vazhdimsi e përgatitjeve të mëhershme dhe paralajmërim i zhvillimeve të mëdha që do të pasonin deri të ndërhyrja vendimtare e NATO-s në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mars të vitit 1999. Të nderuar pjesëmarrës, sot përmendoret, lapidarët dhe vendrënit të dëshmorëve për gjatë trojeve tona janë dëshmi të gjalla të asaj kohe. Përveç gur kujtese, ato mbeten amanet për brezat që vinë. Na kujtojnë se liria nuk është dhuratë, por vlerë e fituar me gjak, organizim dhe qëndresë heroike. Prandaj detyrimin sot është të punojmë me nder e përkushtim për forcimin e shtetit, ngritjen e mirëqenies dhe ruajtjen e vlerave kombëtare historike për të cilat u krijuan më të mirët tonë, bijtë dhe bijat me besnik të këtij kombi. Shpresojmë që shumë shpejt bashkëluftarët tonë që po gjykohen padrejtisht në Hag, krerët e ushtrisë shqiptare të Kosovës të kthehen në familjet e tyre, në vendindjet e tyre, në Kosovën tonë, po të kthehen edhe në Drenac e në vend takime si ky, në data të rëndësishme si kjo e 26 prillit dhe të gëzohemi e të festojmë bashkë dhe t'ju thurim lavdi për gjithmonë atyre që u përjetësuan në altarin e lirisë. Lavdi për jetë e mëtë.